Italiani Aldo Teruzi i shtende fëmi, ku regjimi i Enver Hoxhës në Shqipëri i burgosi teatrin Giuseppe në burgun e Burrelit. Në këtë burg vdish pa i dhënë as lëmtumjen e fundit të birit dhe të shoqes. Historia tragjike e ish drejtorit të Bankës Tregtare të Vlorës në vitet 45 dhe familjes së tij që kishte vendosur të jetonte në Shqipëri pasqyrohet në librin e ri, Brenga ime shqiptare. Libri Teruzi do të promovohet këtë të njëjtën nga Instituti Italian i Kulturës në Bibliotekën Kombëtare. Historitë reale janë grumbulluar nga dokumentet dhe arkivat gjatë një shtektimi të mundimshëm në kërkim të origjinës dhe historisë së vet. Ku Aldo dhe daja e tij Giacomo kthehen në Shqipëri pas 44 vitesh, kur ra komunizmi. Dëshira e Aldos ishte të kthente në atë eshtrat e teatrit, po kjo dëshirë bashkohet me pikëllimin e kujtimeve të dhimbshme të familjes Teruzi në Shqipëri dhe vuajtjes së shqiptarëve nga diktatura. Nëpërmjet kujtimeve të familjes, dokumenteve origjinale të procesit gjyqësor që u bë teatrit në vitin 1945, Aldo Teruzi ngrenë në këtë libër akuza për Enver Hoxhën, ku sipas tij, diktatori në rininë e tij ka kërkuar të ketë lidhje dashurie me nënën e tij, Aurelia. Aldo ka letrat që ja drejtonte asaj. Sipas tij, Enver Hoxha u hakmor sepse ajo u lidh me Giuseppe Teruzin, me të cilin dhe u martua. Aldo Teruzi vet ka lindur në Vlorë në vitin 1945 nga prindër italian që bashkëtuan shumë miqësisht me qytetarët vlonjat. Ai nuk ka si të shpjegojë ndryshe këtë përndjekje të papritur të babait të tij, ku në arkiva nuk gjen asnjë dëshmi të vërtetuar për akuzat se bashkëpunoi me fashistët apo agjenturat e huaja.